Arrestimi i djeshëm i Elsa Lidës në Itali bëri bujë të madhe në mediat shqiptare dhe ato italiane. Një nga këngëtarët shqiptare më të pëlqyera ra në prangat e policisë së Romës në akuzat për pjesëmarrje dhe bashkëpunim në një grup që trafikonte lëndë narkotike. Por vetëm arrestimi i saj bëri bujë, po ka shumë zhurmë, është bërë dhe për fytyrat e tjera publike që përfunduan në duart e policisë, që nga përleqjet fizike, armët dhe deri tek lëndët narkotike. Është arrestimi i fundit që ndodhi në showbiz dhe më i komentuari deri më tani. Fjala është për Fjolla Morinën, e cila u arrestua në kufirin Kosovë-Shqipëri pasi në çantën e saj u gjet një armë pa leje. Fjolla u arrestua me burg shtëpiak në Kukës dhe jetoi në një shtëpi për të cilën tha se s'kishte kushte jetese. Më pas ajo u lirua, u arrestua pasi u arratis e u shqiptua dënimi. Për bërjes së çfarë bëri, Fjolla Morina sot gëzon lirinë e plot. Repeje Nojzi po ashtu ka qenë në burg. Si rast më i freskët i tij është arrestimi në Vrenicë, pasi ndaj tij ishte aktive një urdhëresë gjyqësore. Më pas Nojzi u lirua me procedurë të rregullt, por sidoqë të jetë, duke qenë se është emri i njohur në skenë, atëherë mori vëmendje në të gjitha portalet shqiptare. Stresi një jetë si babaj arrestimeve. Repeje problematik u arrestua disa herë nga policia shqiptare për problemet të ndryshme që ka shkaktuar, herë për përdorim të armërave, e herë për përdorim të substancave narkotike, por nuk ka munguar as rastet kur ai u arrestua dhe pse ka protestuar. I mësuar me kapje nga ana e policisë, sot stresi është i lirë pa asnjë procedurë penale. Me ligjin u përball dhe reperi Kosman. Ai kishte provuar burgun pas një zënke që kishte në Prishtinë me reperin Noizi. Dyshja u rrahën mes tyre dhe kjo gjë rezultoi dhe me arrestimin e tij, duke u liruar më pas, por duke u paraqitur në gjykatë her pas here, derisa lënda ka mbaruar. Edhe reperi Fero hyn në listën e reperve që janë arrestuar nga ana e policisë. Ai bashkë me menaxherin e tij Mehmet Elçani dhe me truprovën e labelit janë shoqëruar në stacionin e policisë me dyshimin se janë hakmarrë ndaj grupit që kanë rrahur reperin me grushte, duke u gjetur edhe një elektroshok. Pas lirimit, sikurse Kosman, deri në shpalljen e tij me një dënim, Fero paraqitet në stacion policor, duke premtuar që s'bën më gjëra të tilla, por më pas u padit përsëri për një rrahje të një menaxheri dhe producenti shqiptar.